Ndërtimi i pallateve të shembura pas dëmtimit nga tërmeti 26 nëntori të vitit të kaluar, bashkia firmos kontratat me pronarët. Më 12 mars, bashkia Durrësit njoftoi fillimin e procesit të lidhjes së kontratave për familjet që do të përfitojnë apartamente në godinat që po rindërtohen në të njëjtin vend. Në këtë datë, bashkia deklaroi se u lidhen kontrata me 3 familjet e para, që i përkasin pallatit të ashtuquajtur të VIP-ave në qendër të qytetit. Edhe gjatë ditës së djeshme ka vijuar firmosja e kontratave paraprake me këto familje që do të përfitojnë rindërtimin e shtëpive të tyre për pallatet e dëmtuara rënd nga tërmeti, të cilat po ndërtohen në të njëjtin vend. Kryetarja e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, u shpreh se ky është një proces shumë i rëndësishëm i cili sapo ka filluar. Ky është një proces shumë i rëndësishëm, cili ne sapo e kemi filluar. Bashkëtu jemi për të firmosur kontratat paraprake për apartamentet, për cilat ju jeni përfitues sipas këshillit bashkiak. Objekti i VIP-ave, nëse mund ta quajmë, ka filluar ndërtimin. Po ashtu ka filluar edhe objekti tjetër pas policisë. Ndërkohë ne sot po firmosim të kontratë paraprake në mënyrë që të japim garancinë e përfitimit të apartamentit deri në firmosjen e kontratës përfundimtare, kur Fondi Shtetar Zhvillimit na i do të zgjidhë ne si bashki. Po kështu, si pasaj, do të vijoj puna edhe me miratimin e listave dhe në objektet të tjera dhe mëtej me firmosjen e kontratave paraprake me qytetarët deri në realizimin e plot të objekteve. Ne kemi miratuar 3 pallatet e para në këshillin bashkiak, që janë në VIP-at, është 1062 pas policisë, është dhe objekti i Shkozetit, 458, i cili do të ndërtohet dhe ai patje. Po kështu, do të vijojmë punën edhe me ndërtimin me firmosjen e miratimin e listave në objekte të tjera dhe më tej firmosjen e kontratave paraprake me qytetarët deri në realizimin e objekteve.